Mishtra Dëngjallë, ja sot kemi ardhur në fshatin Këmishta, jemi në Mitropolinë e Beratit. Sot do të flasim për kishën e Shën Nikolas, do të flasim për kishën e Shën Dimitrit, dhe këtu sot do të takojmë edhe klerikun që shërben në këtë kishë dhe në kishën e Shën Dimitrit dhe të Shën e Premtes, me atë Thanas Papën. Na ndiqni. Athanasi, në fakt ndodhemi në zonën e Këmishtajsh, Këmishtajt e një zonë shumë e madhe, shumë e gjerë. Ky është një vendbanim i hershëm. Po. Atëherë Këmishtajnë që është kohët kur ka qenë kishët, para se të prishëshin, ishin përveç me kishës, ishin dhe shkolla, po ngjitur me kishën. Ka pasur shkollë tu? Po, ka pasur shkollë tu brenda në kishë. Pra, kisha ka qenë e gjithë anshme në këtë drejtim dhe njifesh dhe për shkollimin dhe për besimin. Dhe ishte, kisha një besim të parë tanë, se unë jam goxha i madhë, besim të papars dhe buka që do hahesh, ashtu si që bëjmë ne tani që në duket, bëhesh kryqi, pa do filloj një bukën, do të bëhë dhe nena kryqin dhe kur u prishën, dhe mbasi u prishën, to kishat. Eshtë një zonë e madhe, gati 7-800 familje, se ka dy fshatra dhe një dytë vogla, rrëta për qark. I kam të mirë fillt besimtarët e mi, fshatarët e mi, janë shumë korrekt, janë shumë besimtarë, e duan gjithmonë të mirën dhe na flasin, do bësh dhe këta, do bësh dhe këta. I janë dhe ndihmës për kishën. Dhe kemi, unë kam qeshush në 90-ën, që kur filloj që u prishti sistemi, dhe thash që do vazhdoj të babaj tim, të gjyshi tim, përse, gjurëmët e ti. Qëfar lidhje ka pasur, papu? Babajim ka qenë psalës këtu, gjyshi ka qenë Arti Madrid. Aji ka qenë, e ka shkru dhe të kufle, ka shkru dhe të men ishë i pari që për berin e kishave, do mërë të restaurimin e kishave, do mërë sepse këshin koli, si kish ka tre kisha dhe dy kisha të tjera, Shën Dimitrin, dhe mëhenë që ishë në zonën midis Senës dhe Mërtishit. Ku ne do të shkojmë më vonë? Po, dhe mund të shkojmë, dhe Shën e Prendes, që është sektori i Gradisht, që quhet sektori i Gradisht. Pa jo e kishe fshatin Ferrës, pastaj u quhet Shën e, pastaj mori fshatin Shën e Prendes. Tani këtë sektor nga fshati që ishte sektori internimit, në kohët ati regjimi. Duke patër pasion, unë, duke parë prindrit, gjyshin, nuk shikova më tutje, por thashtë që do vazhdoj besimin tim, do njallë qëfar ka qenë baba im, qëfar ka qenë gjyshi im. Do ma do të njallë, nuk ishte mundësi nena të ronde në ndrimin e sistemit, sa do ishe të pregzuar, se në të thedetën më vdik, më fjeti, dhe kur erdha, do ma në dijet, në i sistem, kjo ishte u prishti nga kisha, u prishti dhe be. Pra këtu ka qenë në kisha Shënkolli, ka qenë e hershme këtu? E hershme, shumë e hershme kjo kisha, u prishti dhe ben depo armatimi, me gjithë anekset e vetë. Aneksin që qoshin dhomat e kishës dhe dyqanin e kishës e ben depo armatimi. Pastaj në 90-ën, luftova mora një këshill të mirë fillt nga Mërtishi nga Këmishtajnë, mlodhëm fshatin të gjithë, dhe po thu se u detyruan të gjitha armatimet të shkputeshin, do manë të shkonin në bëtdebat e mdhaja. E lurum kishën të gjithë dhe filloj besimin me një dhomës vogull të ajo dhima. Deri në vitin 2000 se u beti kjo. Nga 96 që u vesha prift, ose 93 që u vesha dhjak, 96 që u vesha prift, me shtonja, vetëm tek një dhomës e vogull ku ishte ajo dhima dhe derën e kishte po nga jashtë. Atje. Dhe besimtarët ishin teje të interesuar. Teje të interesuar.
dhe mundoshin që të bënim diçka, të bënim diçka. Po thuj se, si bëm kishën, atë, filluan të më hanë të tërë atë rrethimin, të tërë këtë që e kam bërë me këshu, e ka bërë një besimtar nga fshati tjetër, që ishte me betoniere, ai e ka bërë të gjithë të një ndonë lazi. Atë, Thanasi, ju jeni nga protagonistët e parë që erdhët për të rimar, për të rikthyer kishën tuaj. Pra kisha ishte juaja, ja u kishin rrëmbyer dhe ishi të parë që erdhët edhe e mort. Mort iniciativën që ta riktheni të kishën tuaj. Exact. Por ishte edhe ishit ndërbresat e parë që shkuat në shkollë, Thanasi, kur u hap akademia. Ishim vërtet, ishim të mëhan që tutuar, do mëhan të vem në tje, do mësojmë, vetëm që ishte dëshira, por se qësh ishte dhe sa ishte, ne nuk dinim dje. Ju, Athanas, ishte edhe i martuar vetë, kishte edhe fëmijë, ka qenë sakrificë. Kishim një sakrificë, shiko, nuk duhet justifikojmë veten për sakrificë, por ishte vërtet sakrificë. Linjëm bashortën time me tre fëmijë që kishim, në 92-shin vazhdova unë, deri në 95-ën, në 94-ën linda të 4-ën. Ajo sakrifikoi jashmazë, sepse unë shkonja mësonja, vinja puntjave, ajo do më hanë gati dimrin, ajo e kalon dhe vetëm. Po sot fëmijët janë rritur, Athanasi dhe... I kam të rritur, i kam të rritur, i kam të rritur, janë minjohës babajt të tyre që për sakrificën që bëri. 4 vajzat të martuara me fëmijë. Jam I kam të solisur, jam lavdi Zotit, I kam shumë. Athanasi, pra ju më përmëndët që në vitin 2000 filloj të ndërtojt kisha. Ishte kryepeshkopi që e mori iniciativën? Gjdo gje ishte kryepeshkopit. Si kjo, se pëthasht tër kisha, të parën ka bërë Shënë Prende. E para është bërë ndërtojnë kisha Shënë Prende? Ndërtimi parë ishtë bërë në Shënë Prende. Ajo është një kishë mrekulli bërëse në fakt, Athanasi. Ajo ishte bërë vitet... Nuk kam dëgjuar disa histori për jush, po mirë që e të sjellim në një histori për edhe për dëgjuesit e sjellim në një histori të... Atje ishte ngjitur, josh në më larg gati 1 kilometër, ishte sektori internimit. Domethënë ai sektor u quajti internimit dhe kishte shumë të internuar. Shumë të internuar, kishte shumë besim që do vinë një ditë ajon. Do vi ditë ajon. Dhe vinin sepse dihej që kishin frikë, vinin kishin kanalet. Vinin kërbunjës brënda kanalit, barkas që të ngjiteshin kanalit, vinin tek kisha. Faleshin atje, në kish, dhe ktheshin prapë. Dhe këta e benin natën. Këta e benin natën, se ditën nuk e benin dot. E benin natën. Dhe një nga këto, trokitit e kryeirësia. Wow. Ja tregoj gjithë historinë, se ishte internuar, dhe dëshira ime thoshte që të bëhet, të rindërtohet ajo kish atje. Dhe vërte, kryepeshkopja djojë fjallën e saj dhe një endër e jonë atë që do bëhet kisha. Se, ku ishim, në atë ko, tani më të flasim bukur ne. Po, për në atë ko, do bëhet kisha, kush të bëjnë kishën, kush të bëjnë kishën, si më vaki të bëjnë kishën, do manë psikologjia dhe gjithvet, e të gjithvet besimtarvet. Ajo beti, unë e shtuti dhe sot e kësa ditë... Ajo ishte kisha e parë që bëri kryepeshkopi për zonën tuaj? Kryepeshkopi bëri kishën e parë atje. Pastaj, kam luftuar dhe unë për të bërë kishën në Shënkollë, sepse këtu me shtohesh, këtu vinin gjithë, se i thonë gati 700-800 familje që kishëm, dhe ata kishën do të mëzdosh me kishën. Dhe kisha nisi? Papo, në qa viti nisi ndërtimi kishës? Në 8 ditë në ndë nisi. Në 98-ën? Ashtu, 98-ën dhe për një vit e gjysëm mbaroj, në 2000-shin mbaroj dhe filloj me shtimi. Ose filloj shërbesa tuaja, pagëzimet, kurora? Dhe kur ishtë, si ishte kjo, të thash dhe njerë që benjëm tek, vetëm një dhomë zvogull, atje me shtonjëm. Po kisha ishte Dimitrit atë të Thanasi? Kisha ishte Dimitrit. Edhe ka qenë hershme? E hershme ajo dhe bile ajo është e restauruar me muret e saj, kurse kjo u prishti, kjo vetëm kati parë ngjeli, dhe manë që u beti, kurse ajo e kishte si restaurim si mure, dhe u restauruti dhe ajo, në djoj kryepeshkopi dhe për atë. Dërtoj tre kisha vetëm në një zonë? Pra, irësis, kryeirësis ne, jemi jo të puthim dorën, po një urim
gjithë besimtarët për çfarë ka bër. Realisht është vërtet një vepër historike. Një kishim një në këshill moshë madhe, thoshte si bën vaki të bash kisha. Domthonë ai ndjen një kështu dhe mund të shkruaj një letër, po shkruaj ata shumë, po do të shkruaj një letër kur e shis çfarë mrekullie ka bër. Kush e mirë të me mend thoshte që do bash kisha. Ja kisha u beti. Shiko çfarë bën Zoti. Domthonë një besim të parë dhe ai. Athanasi, ju jeni i kujtoni pak edhe vitet kur u prish gjithçka. Ato vitet e errta. Si ka qenë për juve, Athanasi, sepse ju vini nga një familje besimtare, kishit babajn, kishit psalt, madje ju më treguat që babai me duart e tij ka shkruar të gjithë librin e triodit. E ka shkruar në përkthim, me sa kishin filluar përkthimet e im Zot Noli në atë kohë. Dhe aji kështë shkuar të gjithë me dorë për të pasur, për të shërbyrë si këtë, edhe i kemi librin të... Po. Aji, nga jo që ishte psalës, sepse për të këthyër në Shqip, pa. Se shdo gjë bashkë greqisht, se aji e ditë në greqisht, e ditë edhe italishten. Po. Baba im ka ditë dhe italishten. Aji për të këthyër në Shqip, që të besimtarit të digjonin qapo fitesh, aji e gjithë këtë e kopjoj dhe ka bërë me penë. Në 23-24 me mbaroj. Dhe sa po i kishte dalë në atë kohë dhe botimi im Zot Noli që kishte filluar të bënde botimet e parë në gjuhën... Exact. Në gjuhën Shqipe, kjo është edhe libri. Po. Kjo është 50-tore vogël, e kthyer nga greqishtja prej episkopit At Fan Stilian Nolit. Dhe këtu kemi shkruar nga Kol Papaj. Kol Papaj ka qenë? Babaj juaj. Në 5 shkurt 1924. 24, 23 e ka filluar ai, 50-tore. Kraun tjetër është triodi. Dhe një shkrim Athanasi, një kaligrafi dhe të gjitha vargjet e Pashkës, një mrekulli domethënë. Një mrekulli papa. Edhe kjo është gjithë 50-torja pastaj, të gjitha të djelat pas... Kraun tjetër ke triodin, i ka të dyja jo. I ka të dyja, këteja, pra kemi edhe 50-toren... Dhe triodin. Kemi edhe triodin këtu, babo. Dhe triodin ka nisur në 20 maj 1923. 23, po. Që ka përfunduar. E këthyën prej At Fanolit, shkruar nga Kol Papaj. E marun nga greqishtja, pra e përkëthyën nga greqishtja. Pra gjithë triodit e 50-torja, babaj e ka pasur, e djela e publikanit, pra e djela e tagrambrjesit, dhe me radhë. E shkuajti të gjithë me dorë, babo. Me dorë, me penë. Kjo të regon një përkushtim shumë të mathë, Athanasi. Ishte paparë, e paparë. Lavdërime, një shkrim. Është vërtet një vepre e shumë e rëndësishme për familjen tuaj, Athanasi. Kjo është një kujtim dhe një diçka të babës, se mund ka lënë 10 vjeç, 11 vjeç, baba. Këtë kam prej ti një kujtim pa parë. Athanasi, kur u prish në Nikola, ju e mbani mend? Si se mbani mend. Qa ndodhi atë ditë? Kam qenë në shkollë, se në 67-ën ajo u prishti, dhe në mblodhen të gjithë mësusët, se për para se të prishesh, filloi Propaganda, do më hanë në shopium, është këshu, dhe pastaj u dha urdhë për të prishur. Dhe na murën të gjithë, si që ishte shkolla, çdo klas rresht, dhe na prumtu të kisha. Dhe filluan pastaj që të digjeshin çdo gjë. Libra, të mirëshin, robat. Sidomos librat, këto pagëzimi të që ishin triodat, gjitha u dogjën. Biles për mirëshin dhe ikonat të digjeshin. Dhe që një të merë, kushe unë që është porositur nga nena, pata një porosin nga nena, ti do shkosh sepse do të marin, po mos ve dorë, dhe vërte nuk vura dorë. Vetëm se kishte shumë, do më në logoritë, dhe një shkolla madhe, po, me sepse gjitha shkollë, për do më të mund të kishim çdo vit par, klas par, klas 2, klas 3, klas 5 ishin çdo nga 3 klasa. Po baba ishte gjallë në të kohë apo kishte ndruar jetë? Jo, si ishte, po të kishe qenë gjallë, do kishe marrë shumë literatura. Po këtës libër si e shpëtuar? Kësh libër e shpëtoj për ta majtur në muze për drejtë shkrimin.
Të më hanë që ata mësusët, pa drejtëshkrimin, këti e mbajtën si, si relike për, për drejtëshkrimi, shëko si i shkruar, kaligrafin e ti, vetëm për këte. Që fati im, pastaj, kërë vajda në muzea ti, më tha që ke kamanore, ke dhe një libër të babës. Po, kamanen. Nëna si e përjetoi ato ose njerëzit e afërm papu? Ajo që bisedonin se, që edhe flisnin. Shiko, ajo u bë një propagandë të papar. Do më ha një një diçka që ti thuash dikujt vetë tani nuk e besojnë. Por një propagandë teje të errët për përbesimin, për fen. Do më han që e përgojonin, nxirrshin parulla për priftin, nxirrshin për kishën. Edhe e qunin opium, kushe nëna thoshtet ki kujdes, ki kujdes, mos fol, edhe do gjarat e rritat i benjim brenda shtëpi mbyllur pastaj, se mund t'i benjim do për jashtë në kish. Në kish pastaj nuk në linin, s'linin me në kish për të vadin, u vuti kyqi kishës dhe u blokua kisha. Më mbrapa pastaj na prishin se ben dhe, po pak në kishë si, si këshu, kishte dhe fronet kisha i kishte të mem si... Manastiri. A thëna se ju gëzoni respektin e këti populli këtu, e këti komuniteti, më përmëndët pak që njerëzit kanë qenë pranë jush, besimtarët. Kanë dimuar ata, a thëna se gjatë këtyre viteve? Ata qenë krah meje, për shdo loj problematike, për shdo loj gjerë këshu, ata më kishin, më vinë një mbrapa, më donin. Dhe sot e kësa dite, gëzoj respekt, më duan dhe i dua. Dhe i dua, të parën i dua këta besimtarë. Ne lutemi dhe për ata që s'ta duan, po që i dhe i dua, sepse janë me gjithmend, i kam njerëz me kultur, i kam njerëz me familje të ndritura, jemi një fshat që është në kohët kemi qenë shumë të ndjerë për këtë punë, dhe në familje... Madi ne kemi, Athanasi kemi dhe... Të rinj që studiuan këtu, po, në, që vajrën në, në shkollën teologjike që studiuan në akademi teologjike. Esakt, esakt. Disa për tyre ende shërbejnë sot në kishë. Esakt. Si që kemi Theodorin, Theodor Gjilen, si që kemi Diakonesh Irenën, që jeton në fjerë. Dhe të tjerë. Si e shikoni Athanasi të ardhmen, të themi, të ardhmen e kishës, të ardhmen e komunitet dëshirën e njerëzve për të vazhduar, për të praktikuar? Unë të timen, tani hyri dhe në fillimi se shikoj një raport. Kur vjen feminia, janë shumë të djushëm dhe duan. Pas e fillon një moshtë mesmet, që njohin qik vetën dhe mundohen që të spastohen nga pak. Kur fillon shkolla e mesme ose e larta, ato janë të parët që vinë dhe zinqiri dhe luten. Pra, vjen është ka hyrë tani dhe them që do kemi vazhdimësi, po tjetër gjë për shkak se ne na ish larguar rinia, po... Po i kini ashtë, po lavdi Zotit sërrisht. Në gjithë vendin nuk ish problemi vetëm tu. Po lavdi Zotit, lavdi Zotit. Athanasi, do t'ishte shumë... një interes, besoj dhe të gjithë dëgjuzve tanë, shikuesve tanë të Radio Sngjelle që të shkoni me të kisha eshen Dimitrit dhe ati në tregoni diçka edhe për atë kishë, për restaurimet, për ngritjen e saj e kështu me radhë. Me gjithë pa tjetër, kënaqësi. Thank you.
Athanasi, kemi ardhur në kishën e Shën Dimitrit, pak larg nga qendra e fshatit. Kjo kishë ju më tregua që ka qenë një kishë e hershme, që ka shërbyer dhe më parë ka qenë para, e cila u restaurua pastaj. Për cilën na tregoni ju atë Athanasi? Atëherë ndodhëm në kishën e Shën Dimitrit. Kjo kishë mbarash nga kisha e Shën Nikollit, por në këtë kishë vinin shumë besimtar në shpresarinë e tyre. Kush kishte në një defekt, në smundje, në një dhime koke, në një këshu, dhe rini dhe nga një nate. Kjo kishte, kjo ka qenë shumë e mobiluar, ka qenë me mafil lartë, të Mohamed Ras, dhe flinin, rini një nate këtu, dhe biles dhe unë kam qenë një nate këtu me nenën. Nga jo që më kishëm dhime të pashtesh me dhime koke, më qonë dhe këtu kam dhejtër me ta një nate. Kishte një besim të paparë, për shërimet kjo kishë. Kjo kishë frekuentohet gjithmonë për Shën Dimitrin, por kujdestari kësaj kishe e mande hapt dhe vinin shumë besimtar. Rreth kësaj kishe ishte në mes të pyllit. Ktu ka qenë gjithë pyll. Gjithë kjo 9.5 hektar që ka qenë këtu ka qenë pyll. Pastaj u detyruan që shpillzuan gati 1 hektar, që u bëti domethënë për toka buke, domethënë për prodhimin e bukës dhe kishte kaq shumë besim në këtë kishë sa që askush nuk bënde vaki do më hanë që të thoshe një lafet keqe, ose të thoshe një larkqoft në një fjalë, sepse njeri tjetëri nuk e linin që të përgojonin të kishë. Më vonë, pastaj filloi pezullimi kishave, këte e ben depa pulash, do më hanë rritëshin pula deti, pula pushe. Më mbrapa e ben për viçat, dhe kur ka ardhur unë, kishte viçat e fshatit. Dhe me ndihmën e besimtarve të pastruam e bëm, dhe bëm një liturgji me çatit të thyër, me çdo gjë ishte, por liturgjia bëhesh. Bëni besimin këtu, sepse dhe sot e kësaj dite, në këtë kishë vinë shumë njerëz. Në Shën Dimitër të vinë këtu, është kaq shumë sa që kisha mbushet plot në këtë kishë. Dhe është me gjithmend një kishë shoruse, e besimit shorus. Mrekulli bërës. Atë të thana si kur nisën në restaurimet? Dhe ishte kryepeshkopi që i bëri restaurimet? Po, si bëri dy kishë të kse e nërije, kryepeshkopi... Pra mbëtoj Shën e Premten, Shën Nikollën. Shën Nikollën, tani bëri Shën Dimitrin. Nuk e ladhe Shën Dimitrin, pa e bërë kryesia. Me një... Nuk e di, nuk kam fjalë të ta përshkurim për mirësinë që i bëri ai. Kam tre kishat e kam nga kryepeshkopi. Të tre kishat e enoris tim e kam nga kryepeshkopi. Athanasi, po kryepeshkopi ka ardhur vetë, Hirsi Ignati vjen këtu? Po, Hirsi Ignati ka qenë këtu. Ka qenë disa herë Hirsi Ignati. Edhe në Shën Nikollë dhe këtu, edhe në Shën e Premte ka qenë. Po kryepeshkopi ka ardhur? Po kryepeshkopi jo, nuk ka ardhur. Ja ka qenë kaq shumë kisha. Unë e besojmë dhe mund të trokisim që të vinde, por unë e disë sa ngarkes kishte në atë kohë, se tani nuk më thush do të gjë për atë. Dhe tani vazhdojnë të kjetë atë ngarkes? Pa, i nuk ishter energjit. Atë thana si më përmënd pak që kisha ka pasur afër këtu rreth 9 hektar. Mund më thoni pak që keni bërë ju, Athanasi, në lidhje me pronat e kishave që kanë, sepse kanë qenë kishat e hershme që kanë pasur dhe prona. Kemi ecur pak me çështjen e pronave këtu? Kemi marrë diçka? Atëherë, në kohën kur u ndan tokat, të më hanë që u bëti reforma, që është reforma ndarjes të tokave, çështja e pronarëve nuk doli. Po. Doli në 94. Doli ligji 7500. Po, para doli ai ligj. Dhe kaq tokë, sa ashtu, gati me që se ndava unë tokë, ati ishë mund, gati e mbajda unë. Dhe më hanë që nuk... Ishte dhe komisioni ndarjes? Ishte komisioni ndarjes dhe mundova të nëmbaj një mësa më shumë. Për kishat? Por duke qenë një komision, duke në luftuar, ajo psikologjia kishës në atë kohë, akoma s'kishte hyrë, tani thonë ata asu kur t'kishtë dhe kaqë, sur t'kishtë më shumë. Po me gjithë të këte që murëm, e kemi bërë me hipotek, e kemi të regjistruar, dhe të tjetërën e kemi në rikëthim, o në fizik, o në para. E gjithë kjo pjesë të tokës, rrethohesh me deg deli. Ma tanë kemi del, këtu këpara kemi del. E gjithë kjo pjesë këtu, kemi 9.5 hektarë dhe ka qenë pyllë.
kjo pjesa këtu. Eksaj. Po për në kishën e Shën e Premtes, Athanasi? Kishë e Shën e Premtes, ajo kishte me hartë, po. Kishte rrët afër 2 hektar tokë, ose 22 lymë, po. Ose pa 400 metro, 90 lymë e 600 metro kishte. Po. Ajo, ato u njofa me komision rektin pronave, e kam registruar dhe kemi kthim fizik. Të gjitha të tokar. Është tani e keni marrë dhe me letra. Me letra të hipotekuar të regjistruar. Është e rëndësishme Athanasi që të kemi dhe pronat me qëllim që të mirëmbahen kishat, sepse themi që kryepiskopi na ndërtoi, na i rindërtoi, por që duhen mbajtur dhe vazhdoi dhe lufta ime, energjia ime për këtë vetëm për pronat kam marrë. Që kur doli 94, 96 deri në vitin 2000, unë jam marrë vetëm me pronat djersa e përhundova. Athanasi, ne ju falenderojmë shumë, ka qenë një bekim i madh për ne që u takuam. Urojmë të keni shumë vite të gjata jete me plot shëndet që t'i shërbeni me plot përkushtim siç e keni bërë gjatë tyre 3 dekadave, të vazhdoni sërish të shërbeni këtij populli kaq të besimdashës edhe popull shpresëtar i Perëndisë. Faleminderit që erdhët juve, që na dhatë në këtë ty të bënde këtë intervistë për të reklamuar ose për t'i dhënë një diçka më shumë besimtar. Për ta njohur besimtarët në zonën e Kërmishtat edhe besimin që gjendet. Dhe kurios këtu. Janë të dinë shumë gjëra. Patjetër, patjetër Athanasi. Miq Radio Ngjallja, ishim me Athanas Papën, me klerikun që shërben në zonën e Kërmishtat, që mbulon kishën e Shën Nikollës, kishën e Shën Dimitrit që jemi këtu, por edhe kishën e Shën e Premtes. Miru dëgjofshim në emisionet e tjera.